Dy shpërtime me lëndë plasëse janë regjistruar në mbrëmjen e së njëjtes dhe në orët e para të mëngjesit të së premtes. Bëhet me dije se rreth orës 22:30 në afërsi të banesës së shtetasit me iniciale AP në fshatin Mser në Tropoj, dyshohet se ka shpërthyer një lëndë plasëse. Si pasoj, janë shkaktuar dëme të vogla materiale në ambientet e jashtme të kësaj banese. Sa ka që në orët e para të mëngjesit të së premtes rreth orës 2 në verandën e banesës së shtetasit me iniciale EB në Orikum, dyshohet se ka shpërthyer një sasi e vogël lëndë plasëse artizanale dhe si pasoj janë shkaktuar dëme të vogla materiale. Grupet hetimore po punojnë për dokumentimin e plotë të këtyre dy ngjarjeve për të bërë të mundur identifikimin dhe kapjen e autorëve, si dhe zbardhjen e rrethanave të rasteve.